Tenori shqiptar Agim Hushi me origjinë nga Kavaja radhitet sot nga ekspertët për krah më të mëdhenjve të botës operistike. Historia e tij shëmbëllen me historitë e shumë shqiptarëve që më 1991 për arsye të ndryshme u larguan nga vendi, por muzika e veçon nga shumë të tjerë si ai. Është një histori e cejakësh si thuhet në kërkim të fatit, derisa fati apo fatthëna e shpuri në Australi. Tani Agim Hushi jeton në Sydney dhe është i punësuar në njërën ndër operat më të njohura të botës, në Sydney Opera House, ku edhe i ka ardhur një ftesë për të debutuar me një nga operat e repertorit të tij në Metropolitan Opera në New York. Një përkthelje e fatit ose një kërkuar e fatit, do të thoja unë. Megjithatë, është një rezultat ose është, si të thuash, përfundimi një lufte të madhe të gjatë në botën e konkurrimit të operës. Gjithashtu, marsin e vitit të arshëm, tenori i madh do të debutojë në Budapest me operën Toska të Puccinit.